Jeni bashkë me misionin Një Kafe me Lavrin, unë kurse pranë vetës e kam Edi Armenin. Edi, përshëndetje dhe mirë se erdhe Një Kafe me Lavrin, mirë se erdhe në Gjakovën e jurë. Mirë se erdhe ti në Gjakovë, e falenderoj që na ftove. Edi, është interesant Gjakovë me bu intervistën. Jem su me pasën në studio atje, edhe me këndu live, ta është në Gjakovë jemi. Në malë që ma letë tumë. Edhe pra një është ma letë të bojë intervjisë, jem qytetemi, kështu se i vetën ma shtirë. Ma shtirë, sa t'je ma shtirë në studio. Jo, falemderit për e interizuar një steni. Unë edhe, kur bo ma vetë ma jetë, pas se së arë, vime një stenish e një vetë në shtirë, në doge vetë asë në shpiton. Kështu se në keni jatë qatë liri, ose qatë respekt në keni bo që një vetë në shtirë, kur t'jen objektin e radioterizuar një steni. Edhe unë ndi vetën si shpitame Gjakovë kur jam. Falemderit, shuqur që ndi vetën shlirë, nështa është qytetin ngrët, edhe me temperatura është me ngrët në Kosovë, po edhe me mikpitja është qytetin ngrët. Edi, sa shpesh vjene vizitan Qabratin edhe shqitan tër Gjakovën kështu si? Ta shkoha vetëm ka njës me dalë për në vera, vetëm edhe pak sot në zetë koha në nuk i dam hitë Qabratit. Kështu në bënë mirë edhe për shnet, edhe para përgatitem për sezonë dhërore për darsma, për që e dim që jenë darsma nuk e të leta, lypin kondicion, që që Qabratit prej fillimit, e te e në fund atje poshtë, edhe sëvda jetë që ka me jetë, dhe dhaj shpesh takohëm rrugës, dhe më thonë, kur dali me jetës, ose me vrapu ka pa, që në animal fatër, dhe është pjesë e bukër qytetit, është pjesë a ma bukër qytetit, kodra e Qabratit. Edhe, kur fillove, përkraje, patë për Gjakovës? Unë mëndoj që gjithë njëri që ja fillon një karierës ose muzikorës dhe shkado që tjetë, po se patë përkrajnë i qytetit vetës, pa mërë mëndje që përkrajnë asë qytetet tjera. Kështu që une, mas pari, këm fillon qytetemin në këtu, shushnia, rrethi, familia, qytetarët e Gjakovës më kanë përkra shumë, kanë jep kraju, kritika pozitive, nga dhe negative, edhe qia dhe të mija, gjitha një kanë kalëzu, edhe pësor qytet shumë i zërshëm, dhe më thonë nuk lojnë me bo gabime shumë, kështu që fatmesisht nuk ta falim. Dorë Turkit i kemi pas, nga kanë përkra, edhe jem shumë falenderus gjithë qytetarëve të Gjakovës në radhë parë, që nga kanë përkra, edhe tashmo nuk i na metë visi Gjakovës, për këtë shqiptarëve, dhe më thonë, është knatësi, kur dikush të respektojnë edhe kur ta bënë vetën, me të respektu edhe me përkra. Po, edhe, së fundi e ke realizu videoklipin, po e ke pasë dhe promovimin, ku ke qenë edhe pjesë e emisioneve tona, Radio Televizionit një së ne e ke promovu, po gjithë promovimin e bënëm për t'i falenderu gjithë ata njerëz dhe bashkëpunëtorë ndoshta cilë t'ka ndihmu gjatë këtyre viteve. Po, e bom dhe më thonë kongare, ma që bo kongare me klip, atër një rrugë dy punë. Po. Ta mbibojmë edhe pishojmë edhe kongare aty me klip, dhe më thonë edhe iftum njerëz, ma shumë kumë ftu njerëz që nga kanë përkrat gjatë karrierës muzikore, dhe më thonë, nuk ka pas që me thirë njerëz ndoshta që s'kemi pas... Raporte edhe kontakte. Unë raporte dhe kontakte kom me gjithë kolegë, dhe më thonë kemi raporte shumë mirë, po ma shumë kuftu njështë që ne kanë përkrat gjatë kësaj karriere muzikore. Edhe e shfrytëzova rastin që Adnan mi falendru edhe publikisht, dhe më thonë mi falendru gjithë që ne kanë përkrat që nga fillimi karriere, se nuk është letë mi kryu një karriere muzikore, ose me mujtë ma arritë, se kjo nuk ka fund e mjera, po ma arritë dhe këtu ku e mi ardhë, dhe më thonë pa përkrat e njëzve nuk kena mujtë ma arritë, edhe i falendru me edhe në promovim Adnan në hotelin president në Gjakovë. Shkoj mirë, edhe kongo pëlqy, edhe një farë respekti edhe njerës e ponë që këm pas, dhe më thonë, vishë fjallë të mija më kanë dhënë ma shqyrkuj dhe me kështë bravo të kofë që si nuk në ke harru edhe në falenderovë, dhe më thonë, është një farë... Gjenje e mirë. Gjenje e mirë, po. Edi, kur jemi të Gjakova, tri gjerat që cilat kishe pas që jepë mindru në Gjakovë, ju personalisht, edhe tri gjerat cilat javlen më ardhë në Gjakovë, vizitu. Te njësi pikë pozitive dhe. Okej. Të më dhe një javlen në Gjakovë më ardhë, se... Pse javlen? Gjakovë ka restoranet mirë, që ose folim për restoranet. Ka dhe pjesën e Drinit, ku mund është edhe verës më ardhë, dhe më thonë më fresku. Ka pjesën e Erenikut, ku mund është më ardhë. Mund është më ardhë në imramje. Ti labi vjen shpesh i din që dhe imramje të vënd të mirë, këtë dhe më thonë me ata është shumë e mirë. Kështu që jam vlerë marë Gjakovë. Thonë disa piktën e gjanave, edhe me sport mirë, dhe me thonë, edhe muzikë ka. Këto më dhe që jam vlerë marë në Gjakovë. E shka kësha bo në Gjakovë? Ta shti Gjakovë, Gjakovë ma me pak si ma onë në shprej. Ndo shta për qytetëve tjerë, qyshur kone dhe qyshur me pak, o me të makesë.
punë një përqindje e madhe qytetarëve të Xhakovës që punë në varën edhe prej punës, domethënë që kanë punu në për fabrika. Pa. Nashta më thonë tash në fabrikë mu hap, kish bo mirë. Unë s'po thonë nashta këto fabrikat, po inshallah qelen dyrt edhe për qytetet, jo vetë Xhakovës, gjithë qytetet e tjera shkojnë në Kosovë, edhe investitorët e jashtëm, sa më shumë më shumë më ngrenë. Që më mundrë që dhe standarti i qytetarëve të Kosovës, po normal, jo vetëm për Xhakovë, po flasht për çdo qytet, më zbona lokalist, do më thonë, është një san që e ki stabilizu edhe gjendjen për momentin që i kanë qytetarë të Kosovës. Nuk është që se na masi jemi në kontakt direkt me qytetarë të Kosovës në përdarës, ma shive që nuk është që tani kanë punë të mirë, që ka edhe pja të ne që, ose në gjithë që kanë mujtë mi mledhë partë për mi bu një darësëm, se na kemi traditë, nuk ka që edhe mi pas kushtet dhe fështia, pa darsëm se lojmë, se është një farë tradite e shqiptarë. Kështu që një apja të në sana va që kisha pas që vend punës, ekonomia, më ngrit, do më thonë, perspektiva e të rive, mi hafë mundësi të rive, sa ma shumë që mi ka dzu vetën, si në muzikë, si në sport, si në dituni, si kudo që kjo është më mujtë mi dhonë hapsin ma teve të rive, edhe e treta kisha pas që në Gjakov, të foli, mi bo edhe stazat që me dal njësë dhe me ngajt, me vrapu, për dhe që është kukza, më mujtë më regullu dhe në për qytet dikon, edhe që një pjesë, fatmirësisht mi moza është të regullu, shpesoj që aja do të bëhet shumë e mirë, ku mujtë me dal njësë dhe me bicikleta, me dal me, ose me hecë me bicikla, pasi që në Gjakov dhije që bicikleta është shumë e preferune. Këtu e në disa gjërë që kësha pas shqef më punin të Jakovë. Edi, unë e di që ne do të takohemi edhe herave tjera, falemderit shumë që ishe pjesë emisionin. Falemderit edhe ty për ftesën, falemderit për respektin që në bune, që shumë dhe të këthejmë edhe nga gjithmonë me të mirë në pozitivitet. Falemderit shumë, falemderit.